إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بس دروار كيوش مسيمي دوت ما صريفي ليمي تمسيمي بتونا فلندريمي تقول الله الله نظر وصني شريتت ننبر فرطوري شيز بطين ننبر ندريم ندورتيتن Për shkak se kohët e fundit janë hapur shumë të çështjet e komentimit të Kuranit, kështu sipas dëshirave, dhe gjithashtu dhe për këtë kanë paralajmëruar edhe selefët që do vi koha që njerëzit do shpjegojnë Kuranin sipas dëshirave të tyre. Dhe për arsye sepse çështja e komentimit të Kuranit është një nga çështjet thelbësore, se aty varet udhëzimi ose humbja e njerëzve. Nga që keq interpretimi i Kuranit dhe që njerëzit ta kuptojnë Kur'anin në gabim. Për këto arsye dhe për disa tjera, e pash nevojshme që sot të fillojmë shpjegimin e një libri, të cilin e ka shkruar Sheikhul Islam Ibn Taymije. Ky libër besoj se inshallah do ta marrë shumë kohë, se do rritim ta përmbledhim inshallah me lejen e Allahut. Ky libër i Ibn Taymijes flet për çështjen e rregullave të shpjegimit të Kur'anit. Nuk është qëllimi këtu është që ti vetë dish se si ta shpjegosh ti Kur'anin. Nuk është këtu kuptimi. Qëllimi është që ti dish kush janë kufit. Që nëse ti dëgjon diçka që flitet, ti të dish kjo është brenda kufive apo jashtë kufive. Të dish është brenda kufive apo jashtë kufive. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse shpesh herë mund të dëgjosh gjëra të tilla si puna atyre çështeve që diskutuam në mësimin e kaluar, në të cilat njerëzit i tej kalojnë kufit e shpjegimit të Kur'anit dhe dalin në një humbje të qartë. Po njerëz nga që nuk i njohin ku janë kufit dhe nuk e dinë kur është humbi dhe kur është udhëzim. Prandaj njohja e këtyre rregullave është e nevojshme. Edhe Shehu Lisem Temije është pyetur për diçka të tillë, për një ngjashmëri lidhje me çështjen e rregullave të përgjithshme në shpjegimin e Kuranit. Edhe mbasi thotë elhamdulillah nestainu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam taslima. Mbas i thot këtë, thot pastaj: Falenderojmë Allahun e madhëruar fillim fare dhe kërkojmë ndihmë dhe falje, kërkojmë mbrojtje Allahut prej të këqijat vetëve tona dhe prej të këqijat punëve tona, atë që udhëzon Allah nuk ka kush humb, atë që humb nuk ka kush udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, është vetëm i pashok dhe Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. Thotë më pyesin disa, më kërkojnë disa vëllezër, thotë më kërkojnë disa vëllezër që të shkruaj një libër si tip hyrje në cilin të vendos në të thotë rregullat që ndihmojnë për të kuptuar Kur'anin dhe për të njohur shpjegimin e Kur'anit dhe kuptimin e Kur'anit. Gjithashtu dhe për të dalluar në më thënë në shpjegimin e Kuranit, në mjetë asaj që është vërtet, asaj që është kotë. Dhe për të daluar se cili mendim, ndër mendimit është mendim më i sakt të dietarë në përgjithësi për tjë. Sepse, thot, librat që janë shkruajtur në tefsire të mbushura me gjërat të sakta të pasakta, me gjërat të vërteta të pavërteta, në to ka të kota, ka dhe të vërteta. Dhe dije e vërtet, thot Ibn Taymija, është ose ajo që është transmetuar në formë të sakt nga ai që nuk gabon, nga profeti sallallahu alajhi wasallam, ose është një fjalë e cila është mbështetur në argumente të njohura. Përveç këtyre dyjeve, atëherë ajo, përveç këtyre dyjeve çka ka, përveç këtyre dyjeve është diçka që është false, jo e vërtet dhe ajo refuzohet. Ose një lloj fjale e cila nuk dihet, është fjalë e bukur, por nuk dihet domethënë a ka bazë në argument apo jo. Gjithashtu thot Ibn Taymija vazhdon thot, nevoja e umetit është e madhe për ta kuptuar Kur'anin. Nevoja e umetit për ta kuptuar Kur'anin është e madhe. Sepse Kur'ani është litari i Allahut i fortë, një litari i cili kush kapet në të nuk humbet. Ai është dhikri el hakim, domthonë përkujtimi i urtë, në cilën ka urtësi. Është rruga e drejtë. Nuk humbet, domthonë me anë të tij nuk humbet askush. Dhe as nuk ngatërrohet njeriu në të. Dhe as nuk thotë më të mia, dhe as nuk vjetërohet duke e rilexuar shumë herë. Nuk mbarojnë çuditë e tij, nuk ngopen prej tij dietarët.
kush flet me anë të tij thot vërtetën, kush vepron me anë të tij shpërblehet, kush gjykon me anë të tij ka gjykuar me drejtësi, kush ston për tek ai është udhëzuar në rrugën e drejtë, dhe kush largohet prej tij, kush do mendje madh që largohet prej tij e thyen atë Allahu, dhe kush kërkon udhëzim te dikush tjetër, te dikush tjetër përveç tij, e humbet Allahu. Pastaj do të më dimë ka thënë Allahu i madhëruar, thejma jetë jenë në kumë minni hudën, femeni të bërë hudaj, felej e dhillu, e laj e shka. Thotë dhe kush, thotë Allah i më dhruar, dhe kur të vi ju e prej meje u dhëzim, atër dhe kush e ndikë u dhëzimin ti nuk kam për të humbur, dhe asë kur të shkatruar në heret. O men arë, ba në dhikri, dhe kush largon nga përkujtim jim, fejnë në lehu ma ishe të ndanke, a i dhe ketë një jetë të ngusht, o nëhshuru jo me lë qiamë të ama, dhe dhe rinjallë ditën e kametit të verber. Qala rabbi lima hashartani a'ma, dhëtë Allah përse më rinjallë të verber. Qala kadhalik etetke ajatuna fenesita, kështu të erdhën argumentet tona, ajetet tona, e dhe kuranet, fenesita, ti harohë ato. Wa kadhalik e ljome të nësa, ti kështu të harohë të harohë sa. Dhe më thënë, që uzime është e Kurani, dhe kush e kërkon uzime e gjenë, dhe kush i harohë në ajetet Allah, dhe nuk i kuptonë ato, dhe nuk i zbatonë ato, nuk i jep interes për to, do harohë ditë në kametit. Gjithashtu ka thënë Allah i madhuar, vazhdoni me timja, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitabi wa ya'fu an kathir. Do t'ju ka ardhur juve profeti jon, ju sqaron juve shumë gjëra, të cilat ju i fshihnit prej librit, domethënë thot për shifutët. Wa ya'fu an kathir dhe shumë gjëra tjera u ka falur. Qad ja'akum min Allahi nuru wa kitabun mubin, ju ka ardhur prej Allahut dritë dhe një libër i qartë. Kitabun mubin, libër i qartë, dritë. Këto ajete subhanallahu shumë adhështore. Kur thotë Allahu për Kur'anin që është dritë, edhe libër i qartë, nuk ka shans atëri që në këtë libër të qartë Allahu më dhuar të tregoj njerëzve gjëra të cilat janë në të vërtetë sipas bashkëkohore me mashtrim. Allah, kjo është fatkeqësi e madhe, Allah. Siç thoshin në sharit, për ajetet e cilësive të Allahut subhanallahu teala, kur i thotë domosdoshmë që Allahu më dhuar ka folë njerëz të qartë, Ar-Rahmanu ala arshi stawa, më shjurësi me arshin ndroi. Jo, nuk është kuptimi që kërkohet për tjetër. Ose Allah më dhurë ka thënë për Ademin, lima khalaqtu bi yadaya, pse nuk i bën sesh do iblis atij që krijoi me dy durtë mia. Nuk është ky kuptimi thon. Po i thon mirë, ç'ne nuk çaj ky kuptimi. Ç'ka kuptimi ka? Nuk e di kuptimin. Po mi pse Allah ka zbritur ajete? Pse ka zbritur ajete? I ka zbritur thot për të sprovuar. Pse për të sprovuar mos i kuptojnë ata që përpiqen të nxjerrin, të shtrydhin on, të shtrydhin, të shtrydhin, të nxjerrin dhe jam nga pleshti. Kështu i bie. Ajete i qartë, ti mos e kupton kaq qartot. Po si të kuptosh me anë filozofisë. Do më thënë, ideje përgjithshme të kush është që Allah i më dhurë nuk ka zbritur një libër të qartë. Një kohë që Allah ka thënë, nuru, ka dëgja, ku minë Allah, nuru, u akitabu, më binë, ju ka ardhë ju për Allah dritë dhe një libër i qartë. Thot, jehdi billa u menit të bari duanën, u dhëzonë Allah me anë të ti, atë që dëshonë ndi kanisin e ti. Do më thënë, me anë të kujtë me anë Koran, që kush, përpijet ta gjej udhëzimin e Kuranit ka për ta gjetur atë. Sepse Allah ka folur qartë, me një gjuhë arabe të qartë, të pasur, të kulluar, nuk kanë të mashtrime dhe as nuk kanë në të gjagjëz. Domthonë Kurani nuk është gjagjëz. Domthonë Allah më dhuar ai Kuranore, nuk ka zbritur për gjagjëz, që ti domthonë e shikon pamendjeshme diçka dhe kupton për ti diçka tjetër që është ajo sheh, se e kupton vetëm tre veta gjithsej. Kush kshu Kurani? Këto lë forme. Thot, wa yukhriju min adh-dhulumati ila an-nuri bi-idhni dhe i nxjerr Allahu më dhuron nga errësirat në dritë me lejen e tij, wa yahdihim ila sirati mustaqim dhe udhëzon në rrugën e drejtë, në mënd Kur'anit. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuruar, Alif Lam Ra kitaban anzalnahu ilayka litukhrij an-nas min adh-dhulumati ila an-nuri bi-idhni rabbihim ila sirati al-aziz al-hamid. Thot Alif Lam Ra, libër që ta kemi zbritur ty që ti nxjerrësh njerëz nga errësirat në dritë me lejen e Zotit tyre për tek rruga e krenarit të lavdëruarit. Ti nxjerrësh njerëzit nga errësira ti mand kujt mand ti libri. Kështu që Kurani është udhëzim. Udhëzues. Prandaj kush pretendon që Allahu më dhua ka përmendur në Kur'an ajete të cilat në të vërtetë nuk janë të qarta, janë të qartë në kuptimin e tyre, por janë ajete të cilat në të vërtetë janë mashtrim në kuptimin e jashtëm, sepse ato kanë kuptim krejt tjetër nga ajo që mund kupton njerëzit. Kjo është vëllai fatkeqësi e vërtetë. Kjo është fatkeqësi e vërtetë. Ma di dhe për ajetet të cilët kanë thënë dietarë që përmbajnë dy kuptime, ose më shumë se një kuptim, që quhen mutashabihat. Thotë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah në një vend tjetër thotë shumë. Ajetet që janë mutashabihat që ka përmendur Allahu në Kur'an,
Njerëzit në lidhje me to janë tre grupe. Grupi i parë janë dietarët. E din kuptimin e tyre. Edhe pse ato përmbajnë më shumë se një kuptim, ata e din kuptimin e të vërtetë të tyre. Grupi i dytë janë njerëz të thjeshtë. Njerëz të thjeshtë, dhe pse nuk e din kuptimin e tyre, por ata nuk kanë probleme të këtij lloji jetësh. Dhe as nuk gatrohen ato. Dhe as nuk e kuptojnë mbrapsh ato. Kurse grupi i tretë janë ata që janë as njerëz të thjeshtë, por nuk janë as dietar, në ata që ne i quajmë as mish as peshk. Këta nuk janë njerëz të thjeshtë, por nuk janë dietar. Këta janë gjysmak. Dhe nga që janë gjysmak, ta ngatrohen në jetët të cilat janë në jetë që përmbajnë më shumë se një kuptim ose jetë mund të shabi atë që ndryshon në arabisht. Këta janë ata që ngatrohen dhe këta ndër gjithë ata njerëz që përmendëm ne në tre grupe, këta janë shumë pak, se shumë. Kjo është ideja. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuroa kadhalika uhayna ilayka ruham min amrina, kështu ne të shpallëm ty thot atë shpirtin e urdhëve tan. Shpirti domethënë ka për qëllim thelbin, gjën më të rëndësishme të urdhëve të që ka zbritur Allahu në një herë profetëve. Kurani. Ma kunta tadri mal kitabu lil iman, nuk e dieti se çfarë është libri dhe çfarë është imani, o lakin ja'alna nuran nahdi bihi. Por ne e bëmë atë dritë kë Kur'anin, udhëzojmë anë të tij. Do që është udhëzim. Mani nehdi bihi in thot Allahu më dhuruar ولكن جعلناه نور نهدي به من نشاء من عبادنا وذم ما انت قد دشرين ndër robrit tan وانك لتهدي تهدي الى الصراط المستقيم ذات الظن për tek rruga e drejtë sirat illahi الذي له ما في السماوات وما في الارض الا الى الله تصير الامور rrun për në rrugën e Allahut të atij që ka çka në qiellin tok dhe tek Allahu do kthehen çdo gjë. Thotë më temi pastaj mbas të rrugën këto ajete që tregojnë që Kurani është udhëzim dhe nevoja e umetit, më anty ajete tregojnë që Kurani është kaq e rëndësishme. Në të udhëzimi, atë nevoja e umetit për të kuptuar të Kuranin është shumë e rëndësishme, pse se këtu është udhëzimi. Dhe përderisa Kurani që ka udhëzimi, atëherë gjë më e nevojshme për umetin kush është që të kuptojë këtë Kuran, nëse dëshon të udhëzohet. Po qëse umeti nuk e kupton Kuranin ose pretendon se nuk e kupton Kuranin, atëherë është larguar nga udhëzimi në bazë të largimit që ka nga të kuptuarit e Kuranit. Thotë Ibn Temia dhe unë kam shkruajtur një hyrje të shkurtët sipas asaj që më ka lehtësuar Allahu më dhuruar dhe këtë e kam thotë nga mendja ime, kam shkruar nga mendja ime thotë. Thotë Ibn Temia fasl. E fillon fillim fare libri thotë fasl. Temë. Temë thotë profeti sallallahu alaihi wasallam u ka sqaruar shokëve të tij kuptimet e Kuranit. Domthonë profeti sallallahu alajhi wasallam nuk i ka lënë shokëve të tij pas sqaruar gjë nga Kurani. Kështu që kush pretendon sot që sot ka gjëra të cilat nuk i kanë sqaruar sahabët në Kur'an dhe as tabiinët, dhe vetëm kaq, po e kanë kuptuar mbrapsht sahabët dhe tabiinët, atëherë ka pretenduar që profeti sallallahu alajhi wasallam nuk e ka transmetuar Kur'anin dhe as nuk e ka shpjeguar sahabët Kur'anin. Argumentet janë në vim. Thotë Ibn Temia, yajibu an yu'lam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabi ma'ani al-Qur'an kama bayyana lahum al-fadha. Yajib, duhet, është detyrë thotë, që të dihet se profeti sallallahu alaihi wasallam u ka shpjeguar shokëve të tij kuptimet e Kur'anit, sikurse u ka shpjeguar atyre fjalët e Kur'anit. Profeti sallallahu alaihi wasallam, a nuk ishte ai që u transmetoi sahabëve një fjalë për fjalë Kur'anin gjithë? Ai u transmetoi. Nga goja e tij ka dalë gjithë Kur'ani. Në gojë e ti, a e ka marrë nga Gjibrili, Gjibrili nga Allah subhanu wa ta'ala, por transmituësi i parë ndër njerëzit ka qenë ai, shë që nga gojë e ti kanë marrë fjalë të Kuranit një mji, edhe po nga gojë e ti kanë marrë dhe kuptimet të Kuranit dhe shpjegimin e Kuranit të sahabët. Edhe Ibn Temia të ashti, ma se të rëmë të lukjo është ideja është që profetët sërë më ka seruar Kuranit sahabëve. Tregon disa argumente për vërtësinë kësaj gjëje, se mund vinë disa njerëz në po jo, po si shto se ndani me shokë më radhë. Në kone sahabe nuk e din në ta thot punën e plënimit, dhe nuk e kam pas ditu të një qenë mashkull dhe femër më radhë, dhe vëllaj, unë që ditë me të njërës, subhanallah, shumë që tishme. Këtë këtë qështë, pikështë të këtë qështë, thot të e nuk e din në ta tërë dhe më një që kanë qenë mashkull dhe femër, bemër se qenë këto, se qenë njërës dhe më radhë, një koj që Allah ka thonë, mjë kullishin, khalak në zogjen, për shdo që kemi për qift, edhe ky është argument shkencor nga Kurani që tregon ndonjë që ato janë çifte me radhë. Në një kohë që e vërteta është që në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam sahabët e kanë pas ditur që bimët janë çift, mashkull dhe femër. Është e njohur. Sepse ata atëherë e bënin plenimin e palma vetëm me dorën e tyre dhe kjo është e njohur dhe ka hadithe për të nga profeti sallallahu alajhi wasallam.
E merrni domethënë nga nga palma mashkull, si quhet? Mashkull quhet në gjuhën arabe. Merrni disa në majat e atyre dëndekëve, ka një lloj pluri që është quhet pjalmi i atyre, edhe ata e vendosin tek degët e palmës femër, çdo me dorën e vet sahabët. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam kishte thënë sahabëve mos e bëni këtë gjë, se po do e bën Allahu. Dhe sahabët e lanë një vit nuk bëri më, nuk bëri hurma atë ditë. E tha bëni çfarë doni, ju dini një vit më mirë janë tuaj më mirë vet ju. E rëndësishme që ta njihni jam mashkull dhe femër, se ta thotë prandaj ata nuk e njihnin. Qëllimi këtu është që profeti sallallahu alajhi wasallam ka sqaruar sahabëve kuptimet e Kuranit dhe argumentet për të se vjon. Një thotë Ibn Taymija. Ka thënë Allahu i madhuar li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Që ti të sjerosh njerëzve atë që u zbritur atyre. Dhe në të imja. Thotë Allah i më dhurën Kur'an, o në zëna i leke dhikra. Ta zbritëm në ty dhikrin. Dhikrin, ta hoxëllarë tonë sot thonë specialistët. Kurse, imam bëgëhu ju, ka thënë në tefsirin e ti, dhe të fjale dhikr dhe thotë shpallin. Ta zbritëm ty shpallin. Shqe ehlu dhikr, si pas imam bëgëhu ju të, dietar të njëjtë tefsirit janë ata të cilët njohin shpalljen. Kur sipas të bashkëkohëve të bashkohës së tan, ehlu dhikr janë specialistët që njohin ato shkencat e kufrit. Thot Imam Baghawiu, ka për qëllim fjalën dhikr shpalljen. Profeti sallallahu alajhi wasallam u sqaron dhe tyre shpalljen, dhe sqarimi i librit vinte nga suneti. Gjithashtu diçka të ngjashme ka dhënë edhe Imam Al-Alusi në tefsirin e tij. Kjo është në fusnotat. Thotim e temia, te ka jeti kuanorë, dhe në zëllaj i leke dhikër, ne të zbim të dhikër, në më në shpallin, li të bejin e linë nësë, ma në zëllaj i lejmë, që të sjerosh njërës atë që ka zbim të atyre, thotim e temia, këtu, të sjerimi, që të sjerosh njërës atë që ka zbim të atyre, përfshiet sjerimi i fjallëve të Kuranit dhe i kuptimeve të Kuranit. Kjo është fjallim e temies. Shqyrgjëje të kur thot profet, kur thot Allah i madhuar që tu asjerosh njerëzit, dhe mund të asjerosh fjalet edhe kuptimit e Kuranit. Ky është argumenti parë. Pastaj të dymën temia, ka thënë Ebu Abdurrahman e Sulemi. Ebu Abdurrahman e Sulemi është në dietarët e njohur të Kuranit, ka qenë për tabiinve. Bile kemi ndonë transmitimin e ti kemi në Kuran këtu. Ja ku është këtu. Ebu Abdurrahman e Sulemi. Vedëm sa për të shu për pozitet të shikoni vedëm dhëm. Nga ke i marrë në Kuranë kështë. Kështë, ja thot, ky mushaf është shkruajtur si pas riwayetit të Hafs ibn Sulejman ibn Mughira al-Esdi el-Kufi, si pas këndimit të Asim ibn Ebi Nëgjut el-Kufi, tabinit i njohur nga Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Habib el-Sulemi, nga Uthman ibn Affan, nga Ali ibn Abi Talib, nga Zaid ibn Thabit dhe Ubay ibn Ka'b, nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Ebu Abdurrahman al-Sulami, ky është ai që ka marrë Kur'anin me riwayetin tonë që këndojmë ne sot, Hafsan Asim, ky është ai që ka marrë nga ata katër sahabët e njohur. Ky është nga transmetuesi më i njohur të Kur'anit në riwayetin tonë që ne kemi në Hafsan Asim. Thotë Ebu Abdurrahman al-Sulami, na kanë treguar ata që ne e këndonin Kur'anin Uthman ibn Affani, Abdullah ibn Mesudi, edhe të tjerë për vështyre, thot. Që ata, dhe tjerë për vështyre, me që këta kurë, dhe të sahabët që përmëndu më të. Aliu e tjerë, thot, të zidë më në thabë gjithështu. Thot, dhe të tjerë të në kanë të reguar, thot, që ata, thot, kur mësonin prej profetit sallallahu alaihi wasallam 10 ajete, nuk i kalonin ato, derisa të mësonin prej tyre, dijen që ndodheshin to, edhe veprat, dhe veprat që ndodheshin ta. Than, thoshin ta sahabët, thoshin ti tashin. Edhe këshu ne mësuam Kur'anin, mësuam dijen edhe zbatimin e saj për një herësh. Për këtë arsye, ata që ndronin një kohë të gjartë për mësimin e një surje të vetme. Dhe më dhënë që thotë të shimë të Rahman Sulim, të regon nga një numër sahabësh, nga profeti sallallahu alajhi wasallam, që është hadith. Që të regon në që këta sahabët, kur merrin për profetit sallallahu alajhi wasallam 10 ajete, nuk i merrin 10 ajete, vetëm lexoj ajete dhe ik. Lexojnë 10 ajete nga profeti sallallahu alajhi wasallam, thonë çka kuptimi këto 10 ajete? Dhe merrni kuptimin e tyre pastaj. Qartë? Mbasi merrni kuptimin e tyre, i thoshin çfarë vepra shkaktojnë që na ka urdhëruar të zbotojmë dhe i mësonin ato dhe i zbotonin. Për këtë arsye çfarë bënë ata? Mësonin 10 ajete, rrinin to i mësonin mirë kuptimin e tyre, i zbotonin ato, pastaj kalonin 10 ajete të tjera. Për këtë arsye
Ata kur mësojnë një Kur'an e rrinë një kohë gjatë, kurse ne mësojmë Kur'an shumë shpejt, mirë po ne mësojmë ato vetëm fjalët, kuptimin e suadim, edhe për të zbatuar nuk e zbatojmë vetëm se ato kur do Allah më dhurat se më mëshiron Allah më dhurat. Gjithashtu ka thënë Enes radhiyallahu anhu. Gjithashtu ka thënë Enes radhiyallahu anhu. Thotë, ndë një person prej nesh, thotë, kër e lezon dhe surën Bekare dhe surën Ali Imran, kër e lezon dhe mëndin që kër e mësot dhe përmëndësh, aji dhe mëndë konzderosh e njëri me vlerën së tante, Enesi. Konzderosh e njëri me vlerën së tante, asë përton Bukhari dhe Muslimi. Vetë, Ibn Umar, radiallahu, ka qëndruar në mësimin e surës Bekare disa vite, thuët 8 vjetë, këte ka të ruar Imam Maliku. Pse që tonin ka shumë ta, arsyje si shtërgonë e nesin, që kur mësonin surën Bekare dhe Alimran, që njëri lartë pse sepse ata e mësonin surën 10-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 
nuk e kupton në jetën të gjithë. Domthonë ka jetë kornor që s'kupton asnjë për sahabe, se mund të thosh një jetë kornor se kupton të njëri, po jo të gjithë. Për shembull Ibn Abbas i thotë për një jetë fatir as-samawati wal-ard, nuk e diesh domthonë fatir, thotë derisa dëgohet dy shtatar duke u zënë me njëri tjetrin për një pus. Njëri thoshte ana fatartuha, kurse ti thoshte ana fatartuha. Fatartuha domthonë fatore e hapa. Domthonë domun e formova hapa vet. Desa gjë dy fshata duke zënë duke thënë njëri thonë ana fatartuha, ana fatartuha. Domthonë domun që mundë që një person mos di një fjalë për tyre, po jo të gjithë. Po jo të gjithë, mund pretendoj dikush që iku brez sahabëve dhe tabiinëve, edhe në Kur'an kishte gjëra që nuk e kuptonte asnjë për sahabëve sepse duhet vinte shkenca, duhet vinin që vjen mas 14 shekush na tregonin se kuptimi kishin ata. Wallahi kjo është humbi e vërtetë. Wallahi kjo është humbi e vërtetë. Edhe këtu kanë humbur grupet e humbura të gjitha, grupet e humbura këtu kanë filluar humbi e tyre kur ata kanë mohuar cilësitë e Allahut, çështën e kaderit, çështën e emrave të Allahut, cilësive në çështjet e tjera të takides. Gjështë e imanit, këtu ka qenë thelbi tyre, dhe murxhijet, dhe hawarijët, thelbi humbjes tyre të keq kuptimi Kuranit, si që thot për hawarijët profetit sallallahu alajhi wasallam, thot e lexojnë Kuranin, por nuk a kalon fytin, dhe nuk e kuptojnë, si kuptojnë. Pra ne dhe Ibn Abbasi thot hawarijëve, kur shikon ata 12.000 veta, 12.000 veta në humbi ata, u thot Ibn Abbasi ndër tjera, a ka ndonjë për ju, a ka ndër ju ndonjë për shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam? Shikojnë ata, zgjin asnjë. Kjo ishte domthon shuplaka e parë që u dha Ibn Abbasi aty. Ju të gjithë shehut, nga u zot juve. Ju veja nuk ardh në shoktë profetit sallallahu alajhi wasallam. Shehut do ndonë tash i përveç gjithëve. Gjithë shoktë profetit sallallahu alajhi wasallam nuk e ka kuptuar kurrë ose ju. Dini kuptoni përveç tyre? Kjo është fillimi i humbjes. Thot Ibn Taymija kontradita ndërmjet sahabëve në shpjegimin e Kur'anit ka qenë tepër e vogël. Tek tabiinët ka qenë më shumë se sa tek sahabët. Por në krahasim ata që erdhën më mbrapa, edhe te tabinët kontradiktëm në çështën e tefsirit kanë ka qenë vogël. Krahasimet e që erdhën më mbrapa. Thot dhe sa më e mirë ishte, domethënë ajo, sa më afër profecisë ishte, domethënë ajo brenzi, aq më afër ishin ata, domethënë me aq më afër ishin me bashkimin dhe me mospërçarjen. Domethënë sahabët kanë pas shumë pak kontradiktë në shpjegimin e Kuranit. Tabinit çik më shumë, mbas tyre më shumë. Kështu që kjo tregon që sa më shumë largoheshin nga koha e profecisë, aq më shumë shtoheshin kontradiktë në shpjegimin e Kuranit, sepse nuk bazohesh te burimi bazë. Kështu që po ta shikosh në vend, kjo që tregon te një ka shumë rëndësishme. Po sa më shumë largohesh koha nga profecia, aq më shumë shtoheshin kontradiktë. Pse? Se nuk e merr nga burimi. Merr nga burime të tjera. Po shikosh gjithë grupet e humbura, thelbi i humbjes këtu ka nisur. Edhe mua të zire dhe sharit, edhe këta sot të gjithë ka një parim bazë i cili thot lejohet që Kurani ku të shpjegohet në thloj forme që bjen desh me shpjegimin e të gjithë se lefve. Ky është thelbi humbjes tyre. Kështu që dhe më dhënë, si pas tyre është e mundshme që se lefët gjithë mos e ke kuptuar njëjtë kornor. Ka mundësi si pas tyre që sahabët e kanë kuptuar mrapsh njëjtë gjithë, ose tabinët gjithë. Kështu që këta më anë kësaj pretendojnë që sahabët ka mundësi të bien dakord për diçka që është humbje. Kështu që këta e hedhin poshtë zhmaun, duan apo nuk duan ata. Kjo është çështje shumë e rëndësishme, çështje e shpjegimit të Kuranit, të çështje komentimit të Kuranit tepër e rëndësishme këtë çështje. Domethënë se ti shikon një person që e shpjegon Kuranin në atë formë që bien ndesh me shpjegimin e tre brezave, dije se ai ose është më i udhëzuar se tre brezat ose ka hapur një portë humbje. Një dhe dy është. Dhe ne u themi këtyre, këtë jetë të cilin nuk e gjeti të vërtetën e të sahabët, as tabinët, as tabiin, tre brezat e mirë, nuk e gjetën dot. Vallë, a ju jeni më të udhëzuar në kuptimin e këtij ajeti, u ka udhëzuar Allahu më shumë juve se çka u udhëzuan sahabët, tabinët dhe tabiin? Po që se thon ata ne jemi më të udhëzuar, vallahi do të mund shkatrohet mendi. Atë shkatrohet mendi. Nëse thon nuk jemi më të udhëzuar, atë e kanë pranuar me gojën e tyre që ata janë në humbje. Se nëse nuk janë më të udhëzuar të udhëzimi mirë është udhëzimi një profetit sallallahu alajhi wasallam dhe shokëve të tij. Gjithashtu tabiinët thotë Ibn Taymija, vazhdon Ibn Taymija thotë, gjithashtu tabiinët shpjegimin e Kuranit të gjithë e kanë marrë nga sahabët. Gjithë shpjegimin e Kuranit tabiinët e morën nga sahabët. Siç thotë Mujahid, Mujahid ka qenë nga nxënësit e Ibn Abbasit, thotë, ja paraqita mushafin Ibn Abbasit dhe e ndaloja tek çdo ajet dhe pyesja për të. Domethënë
filloi lexoj Kur'anin nga sura El-Fatiha, një më radh. Ajet më jet, ndalon të thoshim në pas mujahedi, çka kuptim këtu jet? Pastaj kanë të ajeti dytë, çka kuptim këtu jet? Nga fillimi deri në fund, Ibn Abbas, logjit, tabinët. Thuhet që e ka bërë të gjithë 3 herë. Ka përsi 3 herë. Pastaj thotë Ibn Timia, prandaj thotë ka thënë Sufjan ath-Thauri, kur të vi tefsiri nga Mujahidi, të mjafton. Po të erdhi shpjegimi nga Mujahidi, mjafton, Sufjan ath-Thauri që kushtot. Për këtë arsye, edhe tek tefsiri i Mujahidit bazohesh te Imam Shafiu, Imam Buhariu dhe dietar të tjerë, gjithashtu dhe Imam Ahmedi. Llogarit të dietarë, që është gjithë kolosat e Islamit, bazohesh te tefsiri si puna te shpjegimi i Mujahidit ose sepse ka qenë ai nga saha, nga tabinët më të afër me sahabët që e ka mas marë të fësirën Kuranit një mjë një shdo jetë nga Ibn Abbasi. Dhe Ibn Abbasi nga sahabë, nga shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam që e ka pas kuptu Kuranit më mirë nga tjiret, sepse është lutur profetit sallallahu alaihi wasallam për të dhe ka thënë, o Allah, mësoj e kuptimin Kuranit. Kurse Ibn Mesudi radhiyallahu anhu që thoshte, Ibn Mesudi nga djetarët e sahabë që të shdo thoshte, dhe nga djetarë mund më dhejtë të fësirit, Abdullah Ibn Mesudi, thoshte, unë e di çdo ajet kuranor, pse ka zbritur, kur ka zbritur dhe kuptimin e tij. Dhe sikur të ketë një person në këtë dynjë, sikur të ketë një person që e di kuptimin e Kuranit më mirë se sa unë do shkoja tek ai që të mësoje tek ai. Abdullah ibn Mesudi, radhiyallahu anhu. Përderisa nuk ka atë gjithë këta ignorantët bashkohorë të cilët pretendojnë që tefsirin e Kuranit e kuptojnë më mirë se sahabët e tabinët, këta në të vërtetë vetëm se thrasin me zë të lartë, thonë ne jemi ignorant. Kaq. Sepse kur ata ka qenë, ata që kanë qenë brezët e lartë, kjo është kthehen fjalë të tyre dhe ç'a thonë si bazohen te tefsirët e sahabëve tabinëve, normalisht domethënë që pushim mos thyr pastaj ka për qenë më ignorant, nuk bëhet fjalë, një kohë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që një prej shenjave të kiametit ç'a është? Është paksimi i dijes. Kurse këta sot thon një prej shenjave të kiametit është timi i dijes. Në të vërtetë domethënë sipas tyre është dija e shtuar. Sipas tyre dija e shtuar, në të vërtetë sipas argumenteve fetare dija është paksuar. Këta pretendojnë sot një dije në Kur'an që s'ka qenë njohur në kohën e sahabëve dhe tabiinëve. Kështu pretendojnë këta. Në një kohë që kjo lloj dije nuk ka qenë njohur atëherë, edhe ajo lloj dije që nuk ka qenë atëherë dije, nuk mund të jetë sot dije. Në një kohë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që kundër të cilin që kur vijë kohë e fundit do paksohet dija, kurse këta pretendojnë sot të shtuar, se sot ka dalë një lloj dije sipas tyre re që s'ka qenë njohur atëherë. Për këtë arsye, thotë Ibn Timia është bazuar në tefsirin e Mujahidit Imam Shafiu, Imam Buhariu dhe djetarë të tjerë, gjithashtu Imam Ahmedi dhe të tjerë profeshtitët, të cilët kanë shkruetur libër në tefsir, ata thot i transmetonit fjalë, i transmetonin fjalët e Mujahidit në tefsir me shumë rrugë transmetimi. Pse? Me shumë rrugë transmetimi që tishin sa më të vërteta, që të fuqizon një atjen tishin sa më të vërteta, pra ne jepin shumë rëndësi tefsirit të Mujahidit, sepse aji e kishe marrë tefsirin dhe nga Ibn Abbasi. Qëllimi thotë Ibn Timia është që tabiinët e kanë marrë tefsirin nga sahabët. Sikurse kanë marrë prej sahabëve dijen e sunetit. Domethënë tabiinët kanë marrë dijen e sunetit nga sahabët, hadith profetik nga kanë marrë të tabiinët nga sahabët. Gjithashtu edhe tefsirin kanë marrë nga sahabët. Edhe pse ata, domethënë në disa prej këtyre ajete mund të flasin, domethënë me atë që domethënë istimbat me ijtihadin e tyre ose me argumente të tjera, sikur se mund të flasin në shpjegimin e disa haditheve me ijtihadin e tyre. Këto janë disa argumente që përmend Ibn Timia në librin e tij për tefsirin, të cilat ai përdorën si argument për të vërtetuar idenë e përgjithshme kryesore në fillim fare, e cila po e përsëritë një nësinë thotë, duhet ditur se profeti sallallahu alajhi wasallam u ka sqaruar shokëve të tij kuptimet e Kur'anit, sikur se u ka sqaruar atyre fjalët e Kur'anit. Kështu që profeti sallallahu alajhi wasallam në bazë të ajeteve kuranore që Allahu e ka bërë detyrë për ta sqaruar, edhe pas haditheve dhe atharëve që përmendëm, që i përmendim vetëm këtu, u ka sqaruar njerëzve kuptimin e Kuranit dhe sahabët u kanë sqaruar tabiinëve, dhe tabiinët kanë sqaruar brezave dhe shpjegimi i Kuranit nga ta merret. Dhe kush pretendon se shpjegimi i Kuranit do marrë nga dikush tjetër për vështyre, ai ka gabuar rrugë, ka humbur rrugë. Pastaj Ibn Timia kalon në një temë tjetër. Dhe kjo temë ka lidhje me çështjen e kontradiktës që kanë dietar në çështjen e tefsirit dhe llojet e kontradiktës, do ta lëmë inshallah për herën tjetër, Allahu shpëton një ditë. Ka domosdoshmë detaje tjera inshallah, të rëndësishme. Kjo ishte domosdoshmë thjesht hyrje, llogarit.
Kjo çështje është ai çështje e rëndësishme, ai çështje elementare, edhe sot shumë si njerëz nuk e dinë. Është shumë e rëndësishme, shumë e lehtë, shumë elementare, që duhet ta dish musliman. Dihet si nga merr Kurani. Nga merr kuptim Kuranit. Megjithatë, shumë si musliman nuk e dinë. Këtu kanë humbur, shumë si grupe të humbur këtu kanë humbur. Te shpjegimi Kuranit. Ka një pyetje? Përmendim të mirë këtu libër të goxhat çështje të rëndësishme në lidhje me shpjegimin e Kuranit. Cilat janë të nevojshme që njihen, inshallah, dhe në mëtë. Pa mund përkëset kjo libër. Se di, mund përkëset, nuk është një vështimë përkëset, në basë dhe mund të përkësyrë. Në basë dhe mund të përkësyrë. Ha? Nuk e di. Ka një pytje? Para sa njërë më kujtu t'i shka më bëja Allah, dhe t'a shpikoj t'a shite, inshallah. Gjova, dike një person që po thosh dhe më thënë, për dike, pas a thënë dikush një më la mësëma, nuk e di, se kush unë, se pas a më gjukë të, pas a thënë më për një për djetarve, bashkohor që është munafik. Gjë për cilën më ne nuk imi dëkort, ka thëmë për që Fozani, më nuk imi dëkort që Fozani nuk e kemi konzderuar një munafik, as nuk themi për t'i shë munafik. Që Fozani është djetar, ka gabuar, ka gabimit e veta, dhe ne nuk imi dëkort me gabimit e ti, edhe pse, janë disa gabimit dhe më thonë që nuk kanë të lehta, por a i përsërit nuk ka vëndin e vetë në qështën e dijes, ndërsa termi munafik është termi moth, dhe do të di një kur të përdori atë termi. Që që nuk do të ngutë ndezin në nëzirën e këtyre termave, se këto janë terma më dështuar, nuk janë shaka, dhe njeri u dhe më thonë ma përgjësi për Allah, për atë që nëzirën goj e ti. Nuk e kam dëgjuar se kur e ka thënë ky person këtë gjë dhe nuk kujtohet më thënë drejtën, megjithatë domethënë e thash këtë gjë për të hequr përgjegjësinë e qafaj ime e para. Dhe e dyta domethënë gjithashtu për të mbyllur gojën aty të cilët mund të shfrytëzojnë rastin, domethënë që kur dëgjojnë një gabim nga xhamati, dikt më veshin mua gabimin. Kështu përdorin domethënë xhamati filanit. Domethënë sikur unë ata të kisha fëmijët e mi të gjithë, edhe sikur të ishin fëmijët e mi, unë nuk më përgjegjësi për çdo gabim që mund të bëjnë ata. Së dhe fëmija im, dhe më thënë, nëse është, dhe më thënë, unë kam përdu të këshëlloj. Së mund të bëjmë unë me imi së nuhu, a.s. Që nuk mund më ngarkojnë mua nga bimet e tjerve, kjo nuk është drejt, dhe nuk është hishme, asë nga fetare, dhe asë nga logike. Me gjithë të, dhe më thënë, kur nuk kanë këtë kapën, në mërështë dhe kapën gjithë të tila, kjo është problemi të tyre, nuk është problemi jonë. Thjesht, kjo ishte diçka e nevojshme për të sqaruar, ndërsa çështja e hadithit, agjironi me njerëzit dhe çeni me njerëzit. Kjo është një prej argumenteve të shumta të cilat unë kam vërtetuar që këta njerëz kundërshtojnë xhmaun umetit islam. Unë kam kërkuar këtyre, si kam kërkuar për çështën e tokës, për çështje të tjera, më sillni një prej selefëve që ka kuptuar prej këtij hadithi këtë që kuptoni ju. Një prej selefëve. Sigurisht se themi për Kur'anin, libri i Allahut, më tregoti, domethënë kush prej se leve ka kuptuar për këtë jetë kuranor këtë që kuptoni ju, i teorira të reja. Dhe u them, kush prej se leve ka kuptuar për këtë hadithi, që ne du të hesim e të parën edhe si kur a i të nafusin e në përbidate, edhe si kur a i të hesim e kalendarë, në i koj që vetë profetit sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar ndikjen e kalendarit.
Këta që bëjnë, këta i përplasin hadith me njërë tjetër. Si pas tyre, kuptimi hadith, ajgjori me njërë dhe qëllim me njërë dhe është, që profetit Salasem ka thënë njërë dhe si pas këtyre, kuptimi hadith si pas tyre është këshu, që profetit Salasem ka thënë njërë dhe o njërës, ti majmë gjithë hadithet si pas kuptimi të tyre. Ju ndiqeni sunetin tim për deri sa i parë juaj dëshërën të ndikjetë. Ndërsa, kur i parë juaj mos dëshërën të ndikjetë sunetin, për dëshërën të ndikjetë kalendarin, atër ju lerë ju sunetin tim, ndiqeni parin tuaj, se bashkimi me parin tuaj në i bidat është më hajër për ju, se të ndiqeni sunetin tim. Ky është kuptimi haditheve si pas teorisë këtyre. Thonë, edhe me besoj se me këtë lloj shpjegimi nuk ka nevojë më muzjat më, është bërë bajat. E kam shpjeguar të libri dhe kam tërguar të libri për hënën, që kam kërkuar mbi 100 libra, mbi 100 referenca fiku dhe hadithi këtë hadith. Edhe që kam përmend dietar të hadith, e kam kërkuar në më shumë se 100 libra që kam përmend që është përmendur këtë hadith dhe nuk kam gjetur në asnjë prej tyre që selevët thoshin, kuptoni për këtë hadithi që nëse prisi ecën me kalendar, ne na lejohet ecën mbas tij. Por të gjithë e kam përmendur këtë hadith në temën ose shumicën e tyre në temën kur një person e shikon hënën vetëm dhe nuk ka dëshmitar të tjerë që e vërtetojnë atë dhe gjykata e Islamit nuk ja pranon dëshmin, çfarë duhet bëj? Duhet ta gjyroj vetëm apo duhet ta gjyroj me shumicën? Domethënë, flasim shembull konkret. Kur mbyllet Ramazani, sa vete duhet ta shikojnë hënën për të vërtetuar mbylljen e Ramazanit? Sa vete duhet të shikojnë? Sipas mendimit të saktë duhet 2 veta minimumi. Nëse shikon vetëm një person, ai për veten e tij është i sigurt 100%. Dhe ti e beson? Edhe unë besoj. E ka parë nesër e pa hënën, alhamdulillah, unë e besoj atë. Nuk dyshoj tek ai, mirë, por nuk mjafton me një, sipas shariat duhen 2. Po qëse nuk janë 2, nuk pranohet dëshmia e tij, edhe pse ai është i vërtetë. Ky është ligji i Allahut. Sikurse tek imoraliteti duhen 4. Jo, po unë vallë them vërtetën, nuk ka, po si 4 nuk quhet. Edhe këtu kur mbyllën Ramazan duhen 2. Po bile se del vetëm një. Nëse del vetëm një, ne nuk e pranojmë dëshminë. Mirë, ne nuk e pranojmë dëshminë sepse duhen 2. Po ky vetë që e pa hënën me sytë vet. Ky nuk ka nevojë për dëshmitar, ky e pa 22 dëshmitar ka me vete. Çfarë do të bëj ky? A duhet ta çeli ky Ramazanin vetëm edhe pse kundërshton gjithë muslimanët apo duhet ta çeli me ta? Duhet ta gjejë në një ditë pse ka parë hënën. Për këtë lloj njeriu është hadithi që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, agjironi me njerëz dhe çelni me njerëz. Domethën ti dhe pse pe hënën vetëm përdesë nuk tu parnua, nuk tu parnua dëshmia jote, do agjironi çelni me njerëz. Pse? Ktu pasaj fjoni vini me Tejmia dhe thot, arsye pse është sepse muaji hënor nuk është thjesht ai që shikon njeriu me syrin e tij. Muaji gjunë rabet do thot sherrën dhe vera shuhura, bëhet i njohur. Edhe hilal është një fjalë e stahil, do të thotë që bëhet do ngrihet zëri dhe dëgjohet nga të gjithë që ka dalë hënë re, pranohet nga të gjithë. Kështu që muaji nuk fillon derisa të bëhet i njohur te njerëzit, do të themi. Dhe hilali hënë e hodh, u quhet hilal derisa të bëhet i njohur te njerëzit. Kështu që thotë muaji nuk ka mbaruar thjesht e ka pa ky, përderisa nuk u bë i njohur te njerëzit muaji. Prandaj dhe ky thotë nuk ka drejtë ta çelni vetëm, por duhet të çelni me xhamatin në bazë hadithit, agjironi me njerëzit dhe çelni me njerëzit. E kupton kuptimin e hadithit? Është i qartë, i kulluar, i pasër, nuk bie ndesh me hadithet e tjera fare. Ky është rasti i hadithit. Ndërsa këta e marrin ta hadithin thon për këtë kuptimi është që lejohet mes me kalendar kur si përqen të parë suneti. Nikoj që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë ne umet analfabet, zëvëdhën analfabet. Domethënë ne në adhurimin e agjërimit nuk kemi nevojë të bëjmë llogaritje. Jemi analfabet, s'kemi nevojë për llogaritje. Nuk dim shkrimin e llogarisim. Se s'ta hyn punë, prandaj jo për gjë. Logaritjet mund të duen për të matur legët sa kemi fund në gjep, për nuk në hymë punë ne për fenë tonë, për adhurimi, së në hymë punë, për ne thotë umet të alfabetë, më dhëmë feja jonë, nuk ka nevoj për logaritjet asë përshkrim, Islami nuk ka nevoj, agjërimi nuk ka nevoj për logaritjet përshkrim, profetës në thotë nuk ka nevoj, edhe e ka ndaluar, e thotë nuk është prej nesh, për Ibn Tejmia thotë, fjalët që thot profeti sallallahu alajhi wasallam që ne i umetën nuk shkruajmë, këto tregon që ai person i cili shkruan dhe llogaritë dhe përpiqet të gjejë adhurinë me anë të shkrimit dhe llogaritjeve, ai nuk është për umetin islam në këtë çështje, domethënë ka rënë haram. Kjo është fjalë e tij. Kështu që këta e shpjegojnë këtë hadith ashtu siç nuk e ka shpjeguar askush prej selefëve dhe ka kundërshtuar ixhmaun e selefëve në kuptimin e hadithit. 1. E dyta, ata marrin të hadith dhe shkelin me këmë hadith të tjera të cilat urdhërojnë për të shikuar hënë dhe atojnë të shumëta. Edhe gjithashtu anashkalojnë dhe hadith të cilat në ndëlojnë ne që të hesim e logaritje.
edhe përgjësohen me krishterët dhe me shijet të cilët hesim e logaritje. Kur neve e filluam agjërimin ose mbyllëm, nuk kujtohet një vit në vitet e kaluara, mbas këtyre, na thanë u bët si shijat, sa ata agjërojnë ditë para se ditë mbrapa. Dhe fatikisht, subhanallahu, shembulli i tyre, siç ka thënë Shejhu Elislam Tejmije, i thotë njëri për shijave, thotë "Ramatan ibi daya wa ansalat." Më akuzoi mua për smundjen e vet dhe hyri tek ai, domethënë ai ishi i cili kishte ndonjë smundje, ndonjë problemi. Edhe këta, këta na akuzojnë neve që ne u gjejmë shijave kur ata vetë janë bërë shijat. Pse shijat janë të parët persona në të cilët e kanë futur llogaritë astronomike në umetin islam. Shijat janë të parët persona që kanë futur llogaritë astronomike në umetin islam. Dhe pas tyre pastaj morën të gjithë të tjerë. Kështu që këta, nëse ka njerëz që kanë gjetur shije këta, e këta vetë. Kjo është ideja, nuk e di, është e qartë. Ata hesin errësir, edhe u vjen drita e rrufes. Gjatë dritës që vjen rrufes, thotë, gjatë dritë që u vjen hesin pak sa ka dritë, pas e kur shuhet drita, ndalojnë. Edhe i përshkruan Allah, thotë, summun, bukmun, umjun, thotë, ata janë të shurdhë me mes dhe të verbër, dhe nuk thejnë. Dhe nuk thejnë, do të nga këllë humi në cina të kanë hyrë në ta. Dhe kjo është shembulli i çdo personi, i cili ndaj të vërtetës kështu tregohet, i mbyll veshët, i mbyll syt, dhe nuk e shpreh të vërtetën, por është si puna e kafshëve që nuk kuptojnë prej të vërtetës, vetëm se kur i thret si puna e personit i cili domethënë e thret ai bariu, e thret domethënë delën dhe i kupton vetëm z. Po se çfarë thosë, çfarë po i kërkon nuk kuptohet. Kështu edhe këta, të verbër shurdh me vetë. Kjo është që ka të përmend Allahu subhanahu wa taala. Më ishu top. Për nuk po ta kuptoj pyetjen. Lejohet apo ndarja? A lejohet të ndahemi? Atëherë pyetja është këtu domethënë. Mirë, nuk do ndahemi. Bashkohemi, por në çfarë bashkohemi? Në çfarë bashkohemi? Më thuaj në çfarë bashkohemi dhe unë ngalli. Në të vërtetën, kjo është vërteta. Në të vinë ata të vërteta. Ata s'vinë të vërteta. Ata e dinë që kjo është vërtet, nuk vinë. Pse nuk vinë? Thonë nuk do i parë jon. Atëherë me që nuk do i parë jon, atikim të gjithë humbjen e se nuk do i parë jon. Po varemi që të përse së të interesën e qështë të qështë. Merë me e mjëta. O e sigur tjetë e i, jo i musliman. Po sigur i parë të njëri devoqëm, Allah. Nuk lejo të bindesh humbje, Allah. Zbët që farë nuk lejo të bindesh humbje, sigur tjetë njëri devoqëm, nuk lejo të bindesh që ka ishë humbje. Kupton? Kështu që ideja që u përçam du t'jemi bashkuar, ne themi, unë jam shumë dakord t'jemi bashkuar, por në çfarë t'jemi bashkuar? Në çfarë? Këtë thoshin para disa viteve xhallarët, kam qelluar edhe vetë takimin mblodhëm mbi 100 xhallarë. Gjithë tematika ishte du të bashkohemi, mirë po unë i thash fund fare atij që ishte organizator, po mirë, por ne tina tregohet dhe tashin du të bashkohemi. 4 orë mësim, du të bashkohemi. Po si nuk na thasën çfarë du të bashkohemi? Në çfarë du të bashkohemi? Tha e kjo është temë tjetër e do të diskutuar tjetër, tha, nuk do të bashkohemi, kupton? Sepse atyre nuk i intereson në çfarë du të bashkohemi. Atyre u intereson thjesht bashkohen interesat e tyre. Ju po them, nëse ata du të bashkohen të vërtetë, e vërteta është nuk është problemi personale. E vërteta ata e njohin si punëimin të vërtetën. Po donin ndiqin, bile kanë pas ndjekur deri në 2010-ën. Kupton këtë të vërtetë që ndiqim sot te çështja e Hanës. Në 2010 ata abandonuan. Me që abandonuan ata, atëherë pasi mendonin detyrë të abandonojnë se përdyshin quhen për çfarë? Fatkesisht. Fatkesisht ata, domethënë, duan të luajnë me mendjet tona, por ka prisë luajnë me mendjet e tyre, me mendjet tona. Kupton? S'mund të shkojë domethënë mashtrimi deri në të lloj pike. Shkojë deri në të lloj pike, kupton? Por mos më qen për çarne, futemi gjithë në xhenem atë, domethënë, që tym së bashku me xhamat në xhenem. Kupton? Që mosimit për çarne.
Po, kështë të pyte këte? Po. Elif, lam, mim, këto janë shkronja dhe nuk janë fjalë. Edhe disa dietarë kuptimi kanë thënë kuptimi këtyre është që Allah i madhur është drejtuar njerëzve me shkronjat e një gjuhë që ata i njohin. Me shkronjat e një gjuhë që ata i njohin. Por do të thonë njerëzit, ja u keni të shkronjat e një gjuhë ju i njihni. Tan nuk janë fjalë me kuptim. Prandaj në gjuhën arabe nuk njihet që fjala elif ose fjala lam ose fjala mim ketë kuptim. Po të kishë kuptim do të kuptonin arabët. Përderisa nuk ka kuptim, Allah i madhur ka treguar atë si hapi surësh. Dhe qëllimi i tyre, domethënë, me sa kanë tregu disa dietarë është, kuptimi i tyre është që thonë, ja u e keni kjo është, ky është libri me shkronja nga gjuha juaj, prandaj kuptojeni ata. Nuk është domosdoshmë domethënë që prej tyre shkronja të nxjerrë nuk kanë, prandaj po them, nuk është Kurani gjë gjëza. Kurani nuk është gjë gjëza. Po pra është zbërthyer gjithë ato janë zbërthyer ajetet që janë fjalë, të cilët kanë zbritur në gjuhën arabe, kurse të janë shkronje nuk janë fjalë. Po pra shkronja dhe shkronjat në gjuhën arabe nuk janë për dhënë kuptime. Domethënë nëse them unë ty kaf, çfarë kuptimi ka fjala kaf? S'është fjalë, shkronjë. Kupton? Nëse them unë ty a, më thuaj çfarë kuptimi ka fjala a? Fjala a shkronj, nuk është fjalë, gjithë këtë kuptim. Nuk kanë nevojë me tregu për sa kuptim. Kuptimi merret prej fjalëve. Nëse ka ndonjë fjalë në Kur'an, të cilën nuk e di asnjë për sahabë kuptimin, atë më thuaj po, me të vërtetë në Kur'an është një lloj fjalë që asnjë për sahabë nuk e di kuptimin e saj. Ose një jetë kuranor, të cilin përbëhet nga fjalë që janë në gjuhën arabe, edhe nuk e kupton askush atë. Sekston këtë gjë. Ose të shkronja Taha, Hamim, Yasin, këto janë shkronja. Edhe këto shkronja janë shkronje të gjuhës arabe. Kupton? Edhe këto shkronja nuk kanë pasur përdorur prej arabëve me kuptime. Kështu që nëse thuhet për shkak të siç kanë thënë disa dietarë, që këto i ka treguar Allahu më dhuar në këto vende për të treguar njerëzit kjo është në gjuhën tuaj. Ja u keni shkronjë me shkronjë të gjuhës tuaj. Nuk është diçka me gjuhë huaj. Allahu di më mirë. Jo, nuk dihet që selefët kanë qenë interesuar me numrin e fjalëve, domethënë në formën siç bëjnë sot njerëzit, domethënë që kjo është përmend kaq që është përmendur aq, domethënë ata normalisht dinin, por nuk është transmetuar për tyre që ata merresh me gjëra të tilla, domethënë. Normalisht tek Allahu më dhuar çdo gjë ka urtësinë e vet. Çdo gjë ka urtësinë e vet, çdo gjë ka vendosur Allahu në vendin e vet me urtësinë e tij. Por ata janë gjë që ne nuk i dim. Dhe përdesë nuk është transmetuar diçka nga selefët, ne na mjafton të heshtim ndaj asaj që kanë heshtur ata. Domethënë kurse numërimi i fjalive që bëjnë ata nuk kanë marrë selef në diçka tjetër, Allahu më mirë. Po që se vajtore të rëzë.